Mikus o vajen fës, edhe pytja jo në sotit do një bashkë mu përgjith. Ok, e blen me hangër, po nuk e han. Në gojë e man e nuk t'ngin. Ja, val. A pitaj në sala ju? Nëse, e që donë, sot fatkecish sot s'kina shpërblem, po pytjen e kina kështon. E blen me hangër, e nuk e han. Në gojë e man e nuk t'ngin. Ja, valla, e të marrë. Ja, valla, e s'ku marrë. Oho, ti ki marrë, gjile. Edhe te, edhe me qyrë ti në gjepi ki. A, sigurja. Ja, me orbiti. Sa ki, zemra, ta shi ki marrë. He, ja pa zemrë, një rujtë zoti djema. Si që u takum sot në të rizaj prapë. Valoj. Përshëndetje. Përshëndetje. Rastësisht ka do që shkojnë apo takom i ty, e pytja jo në sotit është kjo. E blen me hangër, e nuk e han. Nuk të ngin, po ngoj e man. Lipiska. Jo. Më përkëm kështë ato në lipin. A lipin, ja, se shpar me publik. Ata se lipin, jo. Po e blen me hangër, nuk e han. Ngoj e man e nuk të gin. Qo harë. Gjithherë, mi shpa gjithak. Gjithherë na ke thonë që nuk mund është më në anëzonë gosht me foret e tona, po shqyqyr zotit që si hovni të zonëm. Valo, va ke zonë për s'ka lakë zotit. I forti e pasha. Hajde, hajde, jo, hajde me nëhë kusho. Ja, s'për marrof pasha rëma. Hajde kusho, ti e ki marak. Ti më të halakot e ki. Dio goj për momentin për kështo. Pështima. Nuk e blen, pështima. Jo, jo, nuk e blen ato. Ato e blen market. E blen marketen për benzina. Se ka do që e blen ajo. E frin e kupe. Sa ki i zibre. Që bëjnë që kubit plastik. Ju i thoni qam sakës. Ja, sakës, sakës, ja, ja. A, që to, pak. A, jo, ka qani ki pi thoi ka qam sakës. Jo, hani e lezi, ti thoni, zvakaq. Ja, sakës. Sakës. Ju jeni të fërizojt, apo? Po, po. Pytja jonë është kja. Jena në rangun e pytjeve serioze për gjigje që sharoke. Për dini kujna? Po. Okej. Ti e han, edhe ti e han. Me hangër e han, ama nuk dëgin, ngoj e man. Sakizi. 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 Po, shumë letë e keni qëllu. Ka u inspiru që e han i sakizin edhe nuk ju bin. Ka po se rëzisht. Fute, sa shpete këni qëllu. Njërës të parë, jeni po shpete këni qëllu. A ke qëkja për në përë? Po, se rëzisht po. Se rëzisht. Valoj, së po dhe i diqysh ma mërë menja. Falimin të rëzisht. Falimin të rëzisht.